i kononzimit antitit bashme Adonitën. Dy familjet e ngushta kisha dasht t'i kemi këtu afër, por edhe ju miq që dhe t'jeni pjesë e kësaj dasë, mund t'jemi rreth rrotull edhe pishinës derisa të bëhet kononzimi. Familjeve Gjuja, është edhe për mu hera e parë, në fakt që e bëj një kurorëzim një dashësa. Kështë që largohëm një pak prej emocionëve, ndërsa një duar të kikje juja, mjaftën mirë. Faleminderit shumë, e di që është momenti, ndërsa të momente, është momenti më i bukur, për shkak se arditi vjen bashkë me nanën, nanën Sanije, kështë që kësha dashë një duar të kikje të madhe të fortë, të apresim arditin, bashkë me nanën Sanije. E bukur është kjo pjesë ku fakt vjen djali bashkë me nanën dhe t'i syrë urime. Inshallah me gjitha fëmijët e Zotit i ka. Sa e bukur është kjo pjesë ku në fakt rritësh një qytet hujin edhe vjen vendinjen tënde edhe bën darsmen edhe bën kurorëzimin që shkatën. Hajde ardhit, është momenti më i bukur i joti, sonte. Mise edhe. Është momenti ku në fakt baba Lia e sjell vajzën e saj Adonitën edhe është momenti kurorëzimit bashkë me arditjen. Kështu që a ka mundësi një duar të kitit të madhe të fortë për baba Lin i cili e sjell vajzën.
urime. Doar të kitje, doar të kitje për gjithë. Ashtu si qeni, ta është duani veç, këthe unë i pjesën tjetër, edhe drejtohën i ka unë, kësha dasht. Andet, e ati këtë anën tjetër, është dora, pa, bravo, është dora jote, e cila kime mbajtë të njetën e gatë, të vikresh me këtë orë. Violina, falemderit shumë, maestra, falemderit shumë, është momenti që unë kërkoj ju voj pëjtje, po këta dhëtë përgjigjet të rëmi atë. Pe këti momenti, unë dhëm ajni të gashëm që të mirën e të keqen me nda bashkë. Ajni të gashëm që edhe në ditë vështira, edhe në ditë lumë të rami që dru bashkë njëni tjetëri. E fundit është bëgje për me. Dere më dhejt për bashkë. Bravo. E ajni të gashëm ju shpallu në të momente si burë e këru. Po më si një të arë të kitë të halë të forë. Para se të vinë të ajo e fundit e lezeshme, janë që kërkojmë i sakonisht krejt, komplet dhe presim një fundje, janë që të dy onaza që duhet. Që duhet mi ndru jo, edhe ta më nësyrtaresh kështë ofë një shpallë. I kemi që të kongë, a? Po. Qoj thë? Alban. Alban? Hajde, va. Dhe të një angesht asaj, dhe të një dhe të angesht. Jo, dorën tjetër, dorën tjetër. Te qatë, te qatë dorë qatë, e? Okej, Alban, dorësh si vla. Opa, bravo. Dorë të kitje, dorë të kitje. E, këtë momente është momenti më i bukë për ju. Si burë e kru, i puti shkon, i shalash i shkon gjithmon me puti jeta i buje, gjithmon jeta është da nga të juja. Falemderit shumë, falemderit. Paci i sëndetë dhe gjitha të mirat e zotit. Maestro, shkojmë me violinë ashtu qështit dhe masë mirti. Ju këtë ju thëmë, buni gati përshka këse ju tretë pjesat së rëmonisë më rënda për jashta. Falemderit shumë që jeni pjeson dhe jona, vazhdojmë pjesën e koktejlit, të njësa rahatohemi edhe vini më rënda për më rënda. Po, ndimojni vojzat, shoqnia, ndimojni që ti përcjetë. Në më tonë pëllon ceremonia e hyrjes më rënda. Edhe njerë e familja Roma, hasi paqit mitësit për jeqme i paqit këjtë mirat e Zotit. Thank you.
Thank you.
Okay.
Elvira, filloje, qysh e ka zërë ki zakon, ashtu mja fillu? Njerë pak ma qetër që ma vonë e di që e zëjtëm ta mund si qdo. E si që ta lapri, mos si kur si mi duar të të tjetë, këtë zotritë të ndërruar. Mësysh po thos lapri, me sa duket. A ka mundësi ti duar të vitje për Lavin Otashin? Faleminderit Lavi që e zonë të bëne. Faleminderit për këtë moderim të kaq fantastik. Atëherë, me zakër të ndëruar, zonja dhe zotrin të ndëruar, do doja edhe një duar të vitje të madhe për dy familjet e mërkullushme sonte që na kanë bashku në këtë natë kaq madhështore për familjen Rama dhe për familjen Hasi. Ju lutëm një duar të vitje të madhe. Njarojmë martesën e djalit, zotit Syd Rama dhe zonjës Sanie Rama, me hajër me trashëgime e ishala bajni katun, njëse madhe. Pashtu dhe familjes Hasit, zotit Ali dhe zonjës Pakete, njarojmë martesën e vajzës e ishala janitin zani dhe mirë. Për dasma përgzime gjithmon shlija tuja, e tani valzojmë e të këndojmë diri sa të lullemi. Sun.
për Elmirët, Lunes Valentini që për Elmira Valentini për atmosferët. Edhe një edhe kisha dashtë një falenderim edhe një duar të kritje për dy familje, familja Rama, familja Hasi, Urimë, Mipsia, i qoma dhe sot e këtë mirat. Vim të këtë pjesa edhe të këtë momentin, dërsa më i bukur është momenti dhe ceremonia, ashtu si që duhet pritur edhe qifti, edhe sidomos, ju që jetoni jashtë edhe një sartë të nëzishtë me kjo pjesë, por kisha dashtë, me një respekt shumë të madhë së cilit për juve. Ju lutna, mos të vizni prej vendeve ku jeni, që ndroni ullun ashtu si që jeni. Dhe një sa momentin kur thëmë unë mundur në uqurë bashkarisht krejtë përshka se është ceremonia e hyrjes në respektojmë ashtu që është duhet, sepse vijqita është nota ma e veçante e tëre. Maestro, jemi gati? Jemi gati, po. Jemi gati gjithçka edhe nesit sa këtu, për që kisha dash që me një kërë përkitje të malë të fort, mi thonë, Gendonisit edhe Gjemajnit. Mirë se vini në darsëm, Gendonisi Gjemajnit vinë me dy flamurin, flamurin këntarë dhe flamurin e shqetër të bashkuarat Amerikës. Një dorë të kinje të balat fërës. Me një dorë të kinje të balat fërës pres. Zotën në shtëpis dhe zonjën në shtëpis. Zonja Sania dhe zonjë syrë. Minë se vini i dasën në tjarën të jojë. Minë se vini në shpinë jojë. Të familja jojë, të keqëve jojë. Se të hapëmi të një shëqëria një. Urime, partesa e gjallit, gjitha të mirat të zonë. Mi prit shocët dhe shocët. Albani edhe Victoria. Hajtë një Albani edhe Victoria. Arlindi Agnese. Thank you.
Ja diri shumë të zë, dëbi gani të tomë i të bëzë gati, dëbi gani bashkë me violinën e ti, edhe është momenti më i bukur që të hapën dyrës edhe i presim me një doar lukinë të madhe të fortë, spari ata dy plumat se gëmi edhe bëjnë lulla arta e donisit, hajtë e shpirtat e vërgjën, hajtë e shpirtat e vërgjën, përdani lullet të vërsalli, doar lukinë shumë madhe të fortë, edhe një doar lukinë madhe të fortë, sepse princin e princeshën e kësaj nate, i kemi në salën të bërë, të mërë e këllushme të luksorit. Arditi, Ardurita, po ashtë të këtë mirë atë të sotë. Maestro, majemi gati, 3, 2, 3, shkoj.
Ne pa me, ne sa maskale.
See you.
Thank you.